الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه يا رب العالمين أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم تداشر لزر حمد ذا فالندريمي لوتيت ذا أذريمي إتاكوين تفت متزوت تباشوش برا الله ذو الجلال i cili ka kriju gjithësinë dhe në fund ka kriju njeriu. Njeriu e ka kriju në formën më të bukur dhe e ka pajis me shumë dhunti që e ka dalu nga gjallesat tjera. Pra, është Allahu i cili meriton falenderim dhe adhurim. Pastaj, salate dhe selam edukatorit ton suprem, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili shumë tortura ka përjetu, shumë të lashe ka përjetu, me të vetmin qëllim që islami të del në shesh, dhe po të mos ishte kontributi, lodhja, sakrifica e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe shokve të ti dhe generatave pas tyre, ki islam nuk do të arrike të ne. Ajo që ne sot jemi musliman, elhamdulillah, është në saje të kontributit dhe sakrificës të tyre. Andaj, jo kem obligim që të bëjmë lutje dhe të bëjmë dua për ta dhe pejgamberin me salate dhe selam ta përshëndesim. Pastaj përshëndesim familjen e ti të sinqert, shokët e ti besnik, paqja dhe mëshira Allahun të qofë mbi të gjitha ata të cilët pasojnë në rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Njështu ju përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e banorve të gjenetit. Çka do në thotë përshëndetje banorve të gjenetit? Nga se në gjenet nuk do të ketë përshëndetje tjetër përveç selam. Ska as mirë dita, as mirë mrama, as tunga tjeta, as marhaba. Selam. Do hinë me laqët do të thojnë ty edhe mu insha Allah dhe mbarë muslimanve Selamun aleikum bima sabertum fenia me okbet dar Pache dhe mëshira Allahut qofë për ju për atë që ju keni duru Këtu banë pjesë edhe agjerimi Agjerimi është sabër Agjerimi është donë sabër Andë i dërguari sallallahu alaihi wasallam për muajnë agjerimit ka thonë shehru sabri Muaj i durimit E përshëndetje me laqeve pra do tjetë Selamun aleikum bima sabertu Përshëndetje banorve të gjennetit pra është e selam Dhe selami është e përshëndetje e mbarë muslimanve Që rrith nga fjala paq Shqip paqa dhe mëshira Allahut në qoftë mbi ju Mirë po nuk plotësohet Që ta bëjmë shqip selamin që thamë Paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju, nuk është mjaft. Nga se selam përfshin shumë kuptime tjera, një ndër ato përmendet edhe vet emri Allahut dhul Gjelal, që një emër prej emrave të tij është selam. Pra përshëndetja jonë përshëndetja më e bukur, më e këndshme, më e ëmbël dhe nuk zavendësohet. E cila është ajo? Është pra Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të ndëruar, zakonisht është që, elhamdulillah, që e kemi arritur këtë ditë, e kemi arritur këtë ditë të partë të këti muaj të bekuar,
dhe një falenderim të madh, një shukir, një hamd Allahu Dhulxhelal, që si mjet Ramazanin mbar muslimant e kanë fillu sot. Është kënaqësi. Nga se është tortur kur disa musliman fillojnë Ramazan, disa nuk fillojnë. Dhe është Zoti që inshallah edhe Bajramin ta kemi bashk. Pra është Islami ai cili ka bashkuar sot mbi 1 miliard njerëz me të njëjtin në jetë. Në mëngjes kanë thonë ne vejtu en esu. E bona një të gjëroj, mbi 1 miliard. Kur thonë mbi 1 miliard, do më thonë, musliman sot ka 2 miliard. Fëmi që sa gjërojnë, smun që sa gjërojnë, uftar që sa gjërojnë, edhe disa të zdisur që sa gjërojnë, hinë mata, pra mbi 1 miliard. Sa jonë, kryesore 1 miliard e tepër, sot, si kur ti edhe une, janë me agjerim. Allahu të gjithve në e pranoftë. Është muaj agjerimit ai i cili është i vetmi i përmendur në Kur'an. Ramadan është i vetmi muaj nga 12 muajt që përmendet në Kur'an. Këto fjalë që do t'i themi lidhje me këtë muaj madhështor, me këtë muaj të bekuar, nuk i themi vetëm njën, kjo është njëna anë e medaljes që përmendi mirësitë e këtij muaj. Po ana tjetër cila është? Që ne të themi elhamdulillah që i takojmë këti umeti dhe Allahu Dhulxhelal ne ka dhuru këtë muaj të bekuar i cili ngërthen shumë të mira mbrenda ti dhe ne ta shfrytëzojmë maksimum sa të kemi mundësi nga se muaj i agjerimit i ngjan një tregut, një sajemit qilet disa dit edhe mbyllet. Kush fitoj? Ai që mori pjesë. Shiti, bleri, boni trekti, bleti, boni trekti, ai fitoj. E ai që nuk hini në trek, çka boni? Humbi. Pra, ai që hini në muajt Ramazanit, me gjitha kushtet, ai del në fund fitus. Inshallah të gjithë jemi fitus. Pra, muaj agjerimit, Ramadan është i vetmi muaj përmendur në Kur'an. Allahu Dhulxhelal e ka nderuar këtë muaj dhe e ka definuar dhe ka bën një letër njoftim. Shahru Ramadan, thot muaj Ramazanit, el-ledhi, në gjuhën arabe, el-ledhi, dhe më thot aj i cili, apo aj në të cilin, unë zilefi hil Kur'an, ka zbrit Kur'an, një kjo është madhështi, që Allahu Dhulxhelal këtë muaj e ka nderuar duke zbritur Kur'anin. Rëdhë zbritjes së Kur'anit në këtë muaj ka dy mendimet ulemave. Disa thonë është për qëllim se në këtë muaj ka fillu zbritja e Kur'anit. Në natën e kadrit. E nata e kadrit është në këtë muaj. E cila është ajo? Ta presim neve kur të vjen 27, ajo vlojdash. Për çdo natë duhet të kujtojmë se sonte mund tjetë natë e kadrit. Për çdo natë, nëse do në të fitojsh, për çdo natë ta logarisim se mund të jetë sonte natë e kadrit. E ajo që ka mendime të ulemave më tepër se është në 27-ën, dhe nuk është e sigurt. A di cila është më e sigurt për natën e kadrit? E sigurt 100% se nata e kadrit është në muajt Ramazanit. Këtu nuk ka dile, këtu nuk ka polemik, këtu nuk ka diskutim. Nata e kadrit është në muajt të Ramazanit. Kjo është e garantume. Ndërsa 21-ën, 27-ën, 23-ën, 25-ën, ato tek, po mund t'jese në qift, Allahu Alem, pra, çdo njoni ta kujton si kur sonte të jetë natë e kadrit dhe ta shfrytëzon maksimum duke adhuru Allahun Dhulxhelal se ibadetet e këti muaj paguhen shumë shtrenjt dhe shumë fishohen. Varianta e parë është pra me fjalën unzile fihi l-Kur'an, pra ka fillu zbritje e Kur'anit. Disa ulema kanë thënë jo, në natën e kadrit, në muajt Ramazanit, Allahu Dhulxhelal e ka zbrit Kurani Kerimin prej lohi mahfudhit në qilin e dynjas. E pastaj, si pas nevojës që ka patur umeti dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo si pas rasteve që ka ndodhur, Allahu Dhulxhelal e ka porosit Gjibrilin që këtë ajet zbrite qoja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, ajo madhështia dhe vlera e madhe është që Allahu Dhulxhelal e ka lavdruar këtë muaj duke e zbritur Kur'anin. Pastaj, madhështia tjetër është se në këtë muaj na ka dhuru agjerimin. I vetmi muaj
në të cilin e kemi obligim të agjerojmë, edhe pse ka përjashtime të disa kategorive të njerëzive, ne flasim për ato të cilët i plotësojnë kushtet. Cilat janë kushtet kryesore? Kushtet kryesore për të agjeru janë el islam, me qenë musliman, el buluk, me qenë mosharitur, dhe el akil, me qenë i menqur. Që këto tre kushte, kush i posedon, a i duhet të agjeron. E pas të nësë është i sëmure, diçka, vjen mra pa ajo qështje tjetër është. Pra, Allahu Dhul Gjelal në ka nderu me të agjeruar. Agjerimi është dhurat, o vlezër të dashë. Agjerimi është dhurat, nuk është ngarkes. Nga se, nëse është ngarkes, ti me njëherë shkarkohesh, me njëherë tolerohesh, bën përjashtim. Pra, agjerimi është për ata që kanë shëndet dhe kanë mundësi dhe kanë fuqi. I dërguari sallallahu alaihi wasallam, kur vinte, kur aftrofte, afrohe Ramazani, ju thoshte familjes dhe shokve, Gja e kum shëhërun adhim, është duke ju ardh juve një muaj i math me vlerë, se nuk është ma i math, nuk është 35 dit. Muaj Ramazanit në të shumë të në rasteve vjen 29 dit, po vjen edhe 30, asë njëherë 31. E po pse pra i math me vlerë, shëhërun adhim, pra i vlefshëm. Thotë sallallahu alaihi wasallam, fihi tuftahu ebwabul gjenne. Në këtë muaj hapen dyrë të gjennet. Allahum në mund softin nga të derë. Wa tuglaku ebwabul nira. Dhe mbyllen dyrë të gjennemit. Qofshin të mbylla për neve gjithmon. Wa tusel selufihi shajatin. Dhe prangohen shejtant. Lidhen shejtant. Me punët e mira që bëjnë muslimant, pra logaritet se shejtant janë të lidhur në këtë muaj. Tha, në këtë muaj, një farz, kush e ban një farz, shpërblehet sa 70 farze. Shpërblehet, jo zavendëson, kompenson. Shpërblehet. Kush e ban një nafile, në këtë muaj, shpërblehet si kur ta ketë kry një farz. Do më thonë, shpërblimet janë të ngritura, të rritura. Andaj, në këtë muaj, pra, Allahu Dhul Gjelal e nderoj dhe ngriti me të zbritur Kur'anin, me të bome obligim agjerimin, plus ki muaj dalon me një ibadet tjetër, ajo është e falja e teravive, namaz i veçant. Falja e teravive, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dal natën e parë dhe ka falë teravi, ka dal natën e dytë, disa varion të thojnë edhe të tretën, disa thojnë jo të tretën, s'ka dal dhe e ka ndërprer. Përse? Se ka ndal shumë musliman, shumë ashab, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është tërhekur, ka thonë kush do se ne ta falë në shtëpi, dhe nuk ka dal. Pse? Është frigu të mos i bëhet fars. Shifën sa na ka kursi, po oni bënë bëhet fars, po sa njerëz nuk e falin. Ato nuk i falin 5 kohë të namazit fars, ti shbohet teravia fars, po kur është bëh fars namazi, nuk ka qenë teravia. Andaj pejgamberi sallallori se me ka bo sunet, ka falë dhe pastaj ka thunë kush donë le të falë. Dhe kështu ka vazhdu deri në kohën e Bubekrit, kur ka ardhë Omeri e ka rinjallë këtë sunet, Omeri radiallahu anhu e ka rinjallë që ka urdhënu të falet për sëri në gjami me gjemat. Po pse Omeri ka urdhënu pejgamberi të patë ndalu? Shumë filozofie qartë është. Omeri ka urdhënu të falet me gjemat, nga se mo nuk bëhet fars, nuk bëhet fars, ajë që bëshin fars dhe haram ishte pejgamberi që i vinin urdhrat, me kalimin e pejgamberit në botën tjetër mo nuk bëhet fars dhe kishte një garant Omeri radiallahu anhu dhe e ripërtriri të ravin për sëri në gjami, por bëni një gest pozitiv, bëni një letësim, ishte hadi ti në prezence në shokve tjerë, të Aliu, të Othmanit, të shokve tjerë, tha, se pejgamberi sallallozim normal që i ka falë 8 reqat plus salat i vitrin. Omeri radiallahu anhu tha do të zgatim me reqat, do të ishtojmë reqatet, dërledzojmë ma shkurt se njërtit nuk kishin disa mundësi të rrinë, sa që thuhet se disa vinin shkopin në nësetëll edhe së në rrishin në kam ma tepër. E di pse? Se falë një në taravin gjatë, salat i vitrin e shkurtojnjën. E di pse shkurtojnjën salat i vitrin? Se së në mbrinë një sifirin. Kështu pra ishte taravia e muslimanve të parë,
Andaj Omeri e boni 20 rekat, por koha ishte e njëjtë. Qash sa falnin kure fali pejgamberi 8 rekat, qash falnin kure boni Omeri 20 rekat, deri pak para sifirit. Kishte pra dalimi i këti muaj me namazin e teravis, që është një dhunti, është një bakshish, një dhurat për Allahu dhu gjelan. Pastaj dalon këti muaj edhe me i t'i kjaf, kjo është i badet, i t'i kjaf në ditët e dhejtat të fundit, pra dhe ditët e fundit të këti muaj, është sunet të rihet një t'i kjaf. Aj që ka mundësi të rrit në t'i kjaf, bon një sunet fort dhe fiton shumë sevap. Disa ulemon kanë thonë itikafi është syneti kifaje. Që këtë në thotë syneti kifaje? Në një gjami bere, në gjdo gjami, në gjdo lagje, një njeri të rinë në itikaf, në gjami, të rinë në itikaf. Kur të vijë kohë itikafit, inshallah si t'jemi shnosha, dhe spikujmë ma gjane gjatë. Po du të thëmë se dalon ki muaj edhe me qëndrimi në itikaf dhe pastaj me të dhanun sadakatul fitr. Ki muaj pra ka dhe sadakatul fitr. Këto e në pjeset e ibadetit, pastaj gjërat që kanë ndodhur pozitive për këtë umet në muajt Ramazanit, e para pra zbritja e Kur'anit, farzjeti i agjerimit, plus kanë ndodh edhe lufta e Bedrit, fitorja e par e muslimanve nga dhënimi par që muslimant, një grusht musliman kanë qenë. Andaj shumë herë ulemon thonë, na i bini që to 314 musliman të luftës së Bedrit, të cilët kanë nga dhënjë me ushtrin mushrike mbi 1000 ushtar. Kanë nga dhënjë edhe ajo ka qenë në muaj të Ramazanit, në 17 ditë të Ramazanit, ka ndodhur pra lufta e Bedrit, fitorja e parë. Po në këtë muaj ka ndodhur edhe çlirimi i Mekës, që është ngrit flamuri la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, që ka valu mbi Kabe, ka qenë pra në 20 dit të këti muaj, edhe kjo shkon pra në lavdratën, në mirësinë e këti muaj, dhe në këtë muaj pra është nata e kadrit, që ka thonë sallallahu alaihi wasallam, ki muaj bekuar, hapen dyrë të gjenetit, mbyllën të gjehnemit, prangosen shejtanët, dhe në këtë muaj ka një natë e cila është më e vlefshme, më. Kur thomi më e vlefshme, një zotë e di sa herë për qindë, është më e vlefshme, sa herë herë, është më e vlefshme. Nuk ka thonë sa kur një mi muaj, po ka thonë më e vlefshme, një natë. Ajo është natë e kadrit. Inshallah dhe ato zotë e në mundëson që ta më rinjë. Vlezër të dashon, ti jemi falënderus dhe Allahu dhul gjelal, që kemi arrit këtë muaj. Falënderus që kemi arrit që ta shfrytëzojmë. Jo, ky muaj ishte muaj i madh, ky muaj ishte i madh, më punë të mdhoja hiç. Ha, muaj i madh e punë të vogla. Jo, vëllai dashur. Ky muaj i madh don punë të mëdha. Çfarë don? Bil leili qiyam, bin nahari siyam. Natën namaz, Kur'an, ibadet, dhikr, tawbe, istighfar. Ditën agjerim, edhe punë të veta dita që i ka. A jo vëllezër të dashur, sikur disa, ditën gjumë, natën Facebook, ditën gjumë, natën kafe, muhabet, qaj, taraqilë, ja, atërës kemi fitu kur gjo. Nëse duhem të shfridzojmë këtë muaj, pra të apritim me gzim, me knashësi, se këto merita, këto dhunti, i kemi arritur neve, kurse shumë vëllezër edhe motra nuk i kanë mëri. Sa e sa musliman kemi përcjell gjatë këti viti? A, kanë shku në botën tjetër. Po të shkosh te Vareza, ti pytish tash në Ramazan, e t'ju thush, a doni diçka prej dynjos tuj që e keni lënë mbrapa? Nuk do të thot asnjoni, oh, më kam bet darës me gjallit pa bon, oh, më kam bet shpia pa përfundu. Ja, nuk meren ma, i kanë kryje të punë. E diçka të thonë, po, si kur t'na jep të mundësia dhe njëherë dalëm dynjo, e t'a gjërojmë Ramazan. Si kur në epet mundësia dhe njëherë dalëm dynjo, ti falim dyre qatë namaz. Ah, si kur, kjo ah, si kur, e disa kushton në vlajdashon. Por nuk vlen, është vonë. Sa nuk është bo vonë, ti edhe une jemi në muajt Ramazanit, ta shfridzojmë. Ata që kanë kalun në botën tjetër, Allah inshallah varin një bon bafë që gjenet. Shumë vlezër musliman dhe motra muslimane kemi që,
vitin e kaluar kanë agjëru, si kur ne, po si mjetë nuk janë gjendje të agjërojnë nga mos mundja, nga mungesa e shëndetit, nga nevoja e pijes e hapave, i barnave, nga mos mundja që ti ta përballojnë këtë ibadet, pra një numër i konsiderushëm nuk mund të agjërojnë. Një numër tjetër, as nuk kanë ndru jetë, as nuk janë të sëmurë, por edhe ata nuk agjërojnë. E pse nuk agjërojnë ata? Pse nuk dojnë? Atine ju ka hikë vëlloni, kanë hinë hendek. Më të rëgojnë një vla, vitin e kaluar mbajme. Tha kemi shku me një vend, me një punë, ashtu, të një familje dikun. Edhe sa jemi ullë, tha, nushkë një 15 minuta, kur tha na prunë një kafe, temsin me kafe me. Tha i thashe, na falbe ne imi me Ramazan, një nushmë, ej, për kam harune me, për ka nisë, ka hinë Ramazan, ja? Kishte harru. O Zotë. Po, edhe njërës të tilë ke, që nuk e dinë se është Ramazan. Subhanallah. A neve, elhamdullillah, Allahu Dhul Gjelal në ka bo një ambient, një ambient, me të vërtet të këndshëm, që kur vjen muaj Ramazanit e ka atmosferën e vetë. Po atmosferën e bën familja, e bën kuishia, e bën rrethi, e bën lagja, se po t'jesh në një lagje që sagjërohet, t'jesh në një vend që sagjëron, se ka këtë ambient. Pra, elhamdulillah, që i kemi arritur këtë muaj, jo vetëm që i kemi arritur se jemi gjallë, por që i kemi arritur ta shfrytëzojmë maksimum me punë të mira, nëse ki muaj, për ata që din të lexojnë Kur'an themi, ato që s'din luhet ta mësojnë. Për ata që duhet din të lexojnë Kur'an, le ta shfrytëzojnë kohën me Kur'an. Ata që s'din beren e të falin namaz, ne të bëjnë taubë istighfar, merri te spito vllai dashur. Thuaj la ilahe illallah, la ilahe illallah. Thuaj vet sa je ti, thuaj la ilahe illallah. Mo pash Zotin mos e le, hajse kur të vdes gjem dojnë llokume, xhamati ma bëjnë te spihin. Aman be, ata do thëjë la ilahe illallah e ti dëshkysh në gjennet. Qëfar është kjo? Ma vlajdashu. La ilahe illallah, merit të spit mdor, për 100 herë, a di sa kohë të duhet? Se keni provu, i këni thonë, e di se thonë, për se keni provu. 100 herë mund të thush la ilahe illallah për 3 minuta. 3 minuta. 1000 herë mund të thush për 30 minuta, gjysë ore, ti, për gjysë ore, ke thonë, la ilahe illallah, 1000 herë, që ato vlejnë shumë, vlajot gjysë ore kanë dejtë në Facebook, edhe, mos kanë dejtë ma shumë, për gjysë ore kemi fjallë, a gjysë ore ka hargju në Facebook edhe e kalon, ti për gjysë ore ke thonë, 1000 herë, la ilahe illallah, po me thonë 100 herë, Allahume salli ala Muhammed, Allahume barik ala Muhammed, 100 herë. A disa duhet? Një ditë? Jo, 7 minuta. Për 7 minuta, ti mund të thush 100 herë salavat bi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po 1000 herë që ka shumë vlejë, 1000 herë mi që salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o vëllezër të dashur, është dhuratë e madhe. Nëse një njeri, për çdo ditë nga 1000 herë i qon salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai e ka të garantuar shefatin e pejgamberit. Allahu na mundsoft. A më kur thomi Allahu na mundsoft shefatin e pejgamberit, duhet ta fitojm kushtin, ha? Duhet ta fitojm kushtin. Unë e them gjalli im inshallah në shkollë shkalon me 5. A më duhet shkoj rregull dhe duhet mësoj. Gjalli im mungon në shkollë, nuk mëson, nuk i bën detyrat. Unë i thomë, inshallah, kalon me 5. Kësa i thonja bëqefin. Jo, se kemi me bëqefin. Kjo është realitet. 1000 herë, me thonë, Allahume salli, Allahume barik, sidomos këtë muaj, sa duhet bre? 100 herë, me thonë, salavat, duhen 7 minuta. 7. Po 1000 herë, 7-10. Po sa bëjnë ato mashkurt? 1 orë e 10 minuta. 1 orë 10 minuta ti ke thonë 1000 herë salavat mi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shoku jot 1 orë ka ndajt në Facebook, 1 orë ka ndajt në kafe, 1 orë ka bë muhabet, ka bë gibet, ka humb.
Ndërsa ti ke fitu pse ke punu me llogari. Pra jeta don llogari o vëllezër. E sidomos ki mua i bekuar, pra duhet ta shfrytëzojm kohën, se koha është shumë e shtrenjtë. Edhe ki mua është një kurs. Kurs 29 ditë si mjet, kurs 30 ditë. Kurs a më del shumë fitues. Mëson shumë dhe fiton shumë. Dhe i kthehesh cilësisë të vërtet njerëzore. Edhe bëhesh ortak apo bashkohesh në cilësi me laqet. Në Ramazan shumë afër me laqeve. Jo, nuk bëmi me lek. Që me lek jonë ata me laqet. Neve Zoti na ka kriju njerëz, por mund të fitojmë cilësi dhe virtyte të me laqeve. Me çka? Me abstenim. Nuk ham, nuk pim. Me laqet nuk ham, nuk pim. Me dhikër, duke përmend Allahun sa më shumë, me laqet e përmendin Allahun pa ndërprerje. Me taube istikfar, bën tybe dhe istikfar. Tybe do të thotë me u pendu, istikfar me lip falje. Me laqet bën istikfar për neve, me laqet bën istikfar kur vjet tema e taubes, dëshojmë se me laqet lutën për neve, e ne nuk lutemi për vete. Pra shanca është shumë e madhe që në këtë muaj me fitu shumë. Me pak pun fiton shumë. Me punu edhe ma shumë, fiton normal, hala ma shumë. Pra, pun të mirat të shumëjmë, pun të liga të pakojmë, të menjanojmë, edhe fitojmë cilësi të melekve, dhe fitojmë cilësi të plotat të njeriut, se njeriut dalon nga gjallesat tjera. Me qëfar dalon nga gjallesat tjera? Me besim dhe Allahu Dhul Gjelal, me të logikuar, me njerëzillëkun, me urtësin. Njeriu nuk bën të bëhet sikur kafshët. Allahu Dhul Gjelal për ata që zbesojnë thot, inne hum kel enami bel hum edal. Ato e në sikur kafshët bile një shkallë ma poshtë, Zotin arru. Sikur kafshët, kur është në pytje ushqimi, haja, pija, Allahu Dhul Gjelal atë njërës që hajnë edhe pinë pa kontrol, i logaritë sikur kafshët, thot, je kuluna vë je të metteune, kema te kulul en amu vë naru me thuan lëhu. Hane dhe pin dëfrehen si kur kafsh. Stakfirullah. A mundet njëri të kesë njëri si njëri, po të mos është islami, po të mos është terbija islame, të mos është katalogu kur anor dhe terbija pejgamberike, njëriu mund të pasurohet apo të posedon vese, jo cilësi vese të kafshme. A i dini se ka njërës që jënë sikur luani, në cilësi vesin e luani të ka. Qëfar është luani? Luani është grabitës, e ka fuqin edhe jamer hakun që tërkuj. Po një njeri që ka fuqi dhe jamer hakun vlaut vetë, qëfar vesi është ki? Vesi luanit, vesi i kafshme. Njeri u mund të kese vesin e dhelprës, sikur dhelpë, bën hile, bën hile, hile qarë, ikën, bën hile, grabitën, bën. Mund të kese veset të ndryshme të kafshve, nësaj nuk është i edukuar me Kur'an, nësaj nuk është i edukuar me Islam, nësaj nuk është i edukuar me terbije pejgamberike. E të gjithë kjo pra, bëhet vëllezër të dashur në këtë muaj, pregaditemi, e pritim këtë muaj me gëzim të madh, se shumë fitojmë. Nuk e pritim tradicional. Erth Ramazani, agjerojmë, ham si fir, ham iftar, shkojmë taravi, tradicional. Ta shijosh ëmbëlsinë, ta shijosh ëmbëlsinë e pritjes së këtij muaji dhe gjetjes tënde në këtë muaj dhe diturisë tënde se je në një muaj të shenjtë. Je në një muaj të shenjtë. Dashtuj muaj i Kur'anit, dashtuj muaj i agjerimit, ndashtuj muaj i taubes, ndashtuj muaj i bujaris, ndashtuj muaj qëfar dush, të gjitha ki muaj këto emra imban, nga se të gjitha këto pun bëhen në këtë muaj. Të mëse bëjmë ne, të bëjmë i abëngjim, me të vërtet ka, stak firullah, ne nuk e kemi ndërment, me përgoju dikend, që si thamë rasti, ah, mjeri unë, pas kam harru se është Ramazan. Pa disa njërës o blezër nuk ngrihen si firë për tonëve. A disa njërës, subhanallah,
Nuk ngrihet sifir, nuk quhet niftar. Në një familje, në një shtëpi, që njerëzit nuk quhen sifir o vëllezër të dashur, nuk bëhet dhikr, nuk falet namaz në një shtëpi. Në shtëpinë tjetër hahet sifir, bëhet dhikr, falet namaz. Ajo shtëpia që i mungojnë këto punë, ajo shtëpi që nuk ka namaz, nuk ka abdes, nuk ka Ramazan, nuk ka sifir, nuk ka iftar, i thot shtëpis tjetër. Ata se si flasin është këtë tjetër sen. Se si kuptohen është këtë tjetër gjahe, tjetër filozofi. Por i thot, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kjo shtëpi i thot, ajo që falet namaz, bëhet sifire, i thot, banorët e mi ungritën në sifir, ato tuta jo ngrit, banorët e mi ungritën të falin namaz, natë, bën dhikër, lexojnë Kur'an, ata tuta jo ngrit, ajo shtëpia tjetër thot, jo, gabim e ki, se te une nuk ka banor të gjallë, te une ri njërës të vdekur. Dhe më thonë, ata që nuk ngrit sifir, nuk falin namaz, nuk adhurojnë Allahun, ata në të vdekur. Ata në të vdekur të cilët hecin më si përfaqen e tokës, por janë të vdekur. Andaj, një djetar ka thonë, mos e qaj njeri unë që vdes me imane, me amel, me veprat mira, mos e qaj, por qaj ato i cili hecin bi tokë me zemrë të vdekur. Ati i ka vdek zemrë. I ka vdek zemrë, nuk shion as knashtin e ibadetit, as hidrimin, apelinin e gjunahit, nuk e shion. Ju ka bo baraba. Nuk e dalon të mire nga e keqe. Pra fatmirësisht, elhamdulillah, vlezër të dashur, që Allahu na e ka mundësu të arrim këtë muaj, edhe ta njofim, edhe ta dim, edhe ta shfridzojmë. Se është begati e madhe, e dhurat e madhe, Allahu dhu gjelar. Mësë bomi filozofa, mësë bomi njërës qaqë ja bëngji, francez, evropian, o vledosh. Edhe në Evropë, elhamdulillah, ka njërës që adhurin. Në vlezërit tonë i kemi adje. Edhe shkojmë shpesh edhe i shohim. Wallah, jënë shumë aktiv, elhamdulillah. Jënë shumë aktiv. Por e kam fjallën, kërë thëmë evropian, nuk e kam fjallën për njërëzit që jetojnë në Evropë, por njërëzit që midis të Afrikës jetonë, mundohet të bëhet evropian. Në mes të Azijës jeton, mundohet të shitet ashtu. Do me thonë, kërë themi evropian në klapa, i përparu, ka i ka përparu. Nuk meret aj me Ramazan, nuk meret aj me Gjami, nuk meret. Do njëri thash një abonji. A ju kom të rëgu se nëherë, para dë vite, po vlezër të dashur, para Ramazanit njëni më tha, ho është apo afrohet Ramazanit, thash po elhamdulillah, tha po njërë kur da qoj më tha këtë Ramazan. Më thash qëfar jetë të thonë, po dhe tha po njërë kur, tha nuk e lomë moa. Thash pse da lomë, nëse kam tjartë, a i kish pas një argument vetin, në thoj za argument. Tha po dalom o gjë, në këtë dalom, tha si e lam shingjergjit. Aj, thash më ire kej valla, se mësi mas ati, që ne e kemi festu shingjergjin me të madhe, e ta shingjergjin e lama e ka bo, i ka fut me një pako, shingjergjin e dhe Ramazanit. Duke mos e ditë se shingjergjin na o qpik si tradit, edhe elhamdullaj kemi shpore, kemi lonë, por Ramazanit nuk është tradit, Ramazanit është adhurim, është ibadet, o shtylle islamit. Nga ato 5 shtyllat të islamit është, ku ka thonë sallallahu alajhi wasallam, islami është ndërtuar mbi 5 shtylla, njëna prej tyre është saumu Ramadan, agjërimi në muajt Ramazanit, shtyllë është kjo. Dhe ai që nuk agjëron një shtyllë të Ramazanit, një shtyllë të islamit e ka hjekur. Pra, vëllezër të dashur, arritja e këtij muaji është privilegj. Do ta përfundojmë me rastin e dy sahabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në kohën e pejgamberit normal, sahabët kanë bërë gara. Kanë bo gara në punë të mira, kush dhe bojmë më shumë? Kush dhe bojmë më shumë punë të mira? Mirë po njoni gjithmonë kështë shku për para. Ja shkon ati qitrit, ja kalon. Ki qitri mundohet, amaj, nuk arrihet. Vjen koha, vjen dita, dhe qaj numër një ndron jetë, vdes. Ki qitri vazhdon. Tash mbet numër një, se mo qitrës së nja shkon, ki vine ze vendin e parë, numër një. Vazhdon. Në barim të vitit, në fund të vitit, vdes edhe ki, ndron jetë. Një sahabi, që ka qenë tradit e tyre, kur ka ndru jetë dikush, kanë pas qef të shofi në andër. Edhe të pysën. Po, kanë pa andër dhe e kanë pytë, si e ke njoni, si e ke kalu natën e varit, e qetri si, atje, kështu. Edhe, kish pas qef të shofi andër këta dy, edhe ja mundëson zoti, shef andër. Edhe një natë shefondër si kur ishë bëhë kiamet.
edhe me laqet po i thirin njerëzit për xhenet, edhe i thirin në emën dhe në emën të babës. Një gjë duhet ta dim se atje nuk do të thirrni me emën dhe mbi emën, po emni dhe emni babës. Edhe me laqet thirin filani biri filanit për xhenet gati, londa gati, ka për dore drejtën xhenet. Cilin? Qatë numër 2. Qatë dyshi. Pasi e për cilin me laqet atë, filani biri filanit për xhenet ngrihet. Cili? Numër 1. Ai që ja kalon, ti që ja shkon, ai ngrihet. Edhe atë marrin, edhe ai këtë qef shkon xhenet. Dhe këti kur i del gjumi, thot, subhanallah, a mund t'je se kjo ëndrë imja e vërtet? Thot, ja nuk mund t'je se vërtet. Se t'ishte e vërtet, me laqe dhe t'a thirin qatë parin. Pse dytin nuk ashe vërtet? Kjo ëndrë unë e gabim. Ha-ha, si kam pun të mira. Shko në falë sabahun, pejgamberi sallalloze me ka pas zakon, e ka pas tradit. Kur është këthi ka gjemati, ka thonë, a ka pa dikush për juve në ëndrë? Edhe ato e kanë tregu ëndrën, edhe pejgamberi ka spjegu, e ka komentu. Me të thonë me pejgamberi e ka pa dikush në i andër, a i tha unë ja Resulallah. Tha, ha, kalzo, e të regoj andërës si e ka pa. Elhamdulillah, tha pejgamberi sallat, elhamdulillah, që ato divlezër kanë gjemë burrat mirë, andëra i të shumë e vërtet, ato jonë në gjenet linë shalë. Po, tha ja Resulallah, më nuk o di shkanë regullë, si pas mu, ha, tha qka ka, qko është defekti. Po si së është defekt, tha, unë u bona me rakë se ondra ime nuk është e vërtet, nga se në vend të thirin atë parin e thirin atë dytin, pëse ajë qëkoj për para në gjenet? Tha sallallahu alaihi wasallam, mirë, edhe sa jetoj ajë mrapa, tha jetoj edhe 1 vjetë. Po edhe 1 vjetë, tha, sa kohë namazë ka falej, veç ka 5 kohë namazit në ditët, t'i lom në filet se kanë falë ata. Po sa sadaka ka dhonë, po sa hajrat ka bo, po sa ka marë pjesë në gjenaze, po a i ka garu, po ka bo pun të mira, plus edhe 1 muaj Ramazan e ka gjëru, edhe 1 muaj Ramazan Allahun e ka adhuru, e sa të mira ka bo, kur i kanë vunë peshoj, këti i ka ndalë ma shumë se vape, këti i dytit i ka ndalë ma shumë, pse? Se ka jetu edhe 1 vjetë. Andaj tha, shumë në regullë është, tha ki ka meritu se ka jetu edhe 1 vjetë, Zotja ka shkru qashtu. A nuk është të vlajdashur privilegj për neve të cilët e kemi mërin këtë muaj, e vlezër e motra tona të sapre atyre kanë kalu në botën tjetër, e ato të mirë, ato shpërblim, ato sevape, që neve inshallah Allahu do të na jep në fund të Ramazanit, a do ja jep edhe atine? Jo, ta kanë kalu në botën tjetër. Atine do t'ju jep do një sevap që kanë botën i sadakaj gjarje, normal do t'ju jep. Anë kanë kontribu në gjami, na jemi falë në gjami, kanë edhe to hise, ama nuk kanë falë të ravi, nuk kanë ashenu Ramazan. Pra këto punë të cilat në mundësojt neve t'i bëjmë, ati në mojë jenë ndërprej. Nuk dihet neve, a e kemi deri në fund, po qatë ditë që të ndrojmë jetë, punë të mira në ndërpriten, pra deri sa jemi gjallë, ta shfridzëm kohën maksimum, e sidomos në këtë muaj të bekuar, edhe njëherë le tjetë për hajrë për të gjithë neve dhe mbarë muslimant, Allahu të na mundëson vlezër të dashur, sa më shumë të bëjmë ibadet, të na mundëson të pastrojmë zemrat tona, të pastrojmë nga gjelozia, nga idhnimi, eventualisht, që dikush me dikant nuk ka folë deri tash, për hatër të Ramazanit, qelja një telefon, shkojt e dera, selamu aleikum vla, unë e sosa e kryta, bollë këm hidrua Allahum deri tash, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tha, maj miri është aj që ja falë vlaut vetë, aj që i folë vlaut vetë i pari, nga se muaj Ramazanit quhet një prej emrave të muajt Ramadan, do në thotë djegës, Ramadan djegës, qëfar djek? I djek gjunahet, muaj Ramazanit i djek gjunahet, mirë për ka një gjo tjetër që i djek se vape. Cila është ajo? Gjelozia, haseti. Me bon Ramazan, me pas haset gjelozi, Ramazanit t'i djek gjunahet, hasetit t'i djek se vapet. Kur dvish në fund, 0-0. Kur gjon? E për mes me dal 0-0, për me dal fitus, pra duhet me upajtu, zemrë me pastru, gjuhën me pastru, mes me marrë me gibet, mes me marrë me fjallë të huja, thash, sa të mirimi me thash e theme, thuj vla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, estagfirullah, estagfirullah, për 3 minuta mund t'i thush 100 herë, 100 herë nuk janë shumë, por edhe nuk janë pa, për gjysë ore mund të thush
1000 herë. Po 30 ditë ka 1000 herë, 30000 herë. Por 2 muaj diçka 70000 herë, 100000 herë. E mos e lea gjese kur të vdesëm, ne të vaj dhe kush në thote 20.000 herë, 70.000 herë, a u bon tamam, ju su ka bo tamam kur gjon. Tamam është e që i ke bo vetë, se ti be nu bo gjon tamam me argan. Pra ke kujdes sa i e gjallë, vlaj dashur, shfridzoje shëndetin, shfridzoje trunin, shfridzoje gjithat mirat, dhe në fund, inshallah, Allahu në begaton. Si që në ka begatu me këtë muaj të bekuar, në begaton me makfiret me faljen e ti, në begaton me sevape, me të mira, me shpërblime, e në i pranon amelet veprat e mira, e të këqijat, inshallah, në i pastron, e nga azab i gjehnemi në shpëton, dhe të gjithve, inshallah, në gjennetul firdaus në bashkon. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi ve berekatuh.